Përshëndetje ndëruar të rëshkuar, do të jemi së bashku me lajme të në televizionin Skan. Mungesa e rreshjeve të shiut për gjatë muajit nëntor të këtij viti ka detyruar korporatorin elektroenergjetike shqiptare që të ketë blerje të energjisë me faturë për rreth 15.5 milionë eurosh. Rreth 15.5 milionë euro është fatura për blerjen e energjisë gjatë muajit nëntor. Mungesa e rreshjeve të shiut gjatë muajit detyroi korporatën elektroenergjetike shqiptare që u rikthehet blerjeve të energjisë, teksa u zhvilluan dy procedura tenderuese për përballimin e nevojave konsumatore. Në total kesh bleu rreth 100.000 megavatorë energji, ndërsa çmimi me të cilin u sigurua energjia varion nga 147 deri 157 euro për megavator. To ishin procedurat e para për blerje energjie të zhvilluara pas 3 muaj që kesh nuk kryen të importe, çka sugjeron se deri më tani, nevojat janë plotësuar nga prodhimi në kaskadën e Drinit. Ndërkaq këto shpenzime kanë rritur faturën për blerje energjie për vitin 2024, duke e çuar në gati 59.3 milion euro. Kjo shumë është shpenzuar vetëm nga mesi muaj qershor kur nisën importet e para, duke qënë se thuajse deri në mes të vitit nuk u krye asnjë procedurë për sigurim energjie. Në total gjatë vitit 2024 janë importuar mbi 458.000 megavatorë energji, ndërsa çmimi mesatar për llogaritet në rreth 124 euro për megavator. Ofrimi i programeve aktive për tregun e punës do të jetë objektiv për gjatë vitit të 2025 në vendin tonë, ndërkohë që nga kjo praktikë synohet rritja e numrit të punëkërkuesve të papunë të regjistruar në programet aktive të tregut me rreth 8% në fund të vitit të 2026. Qeveria do të rishikojë programet e punësimit me qëllim integrimin në treg të atyre që janë të papunë. Në dokumentin e politikës Agenda Kombëtare e Reformave 2024-2027 në kuadër të instrumentit të BE, parashikohet ofrimi programeve aktive të tregut të punës të reja dhe të diversifikuara, që synojnë mbështetjen për punëkërkuesit që përfitojnë ndihmë ekonomike, punëkërkuesit e papunë afatgjatë dhe punëkërkuesit e papunë afatgjatë me arsim bazë, pa arsim paraprak deri në qershor 2025. Nga kjo politikë synohet rritje e numrit të punëkërkuesve të papunë të regjistruar në programet aktive të tregut të punës në 8% deri në qershor 2026. Po ashtu parashikohet rritja e numrit të regjistrimit të punëkërkuesve në zyrat e punësimit në 60% të totalit të papunëve, si dhe rritja e numrit të punëkërkuesve të papunë në formimin profesional në 20% të totalit të punëkërkuesve të papunë deri në dhjetor 2026. Duke ofruar mbështetje të diversifikuar të përshtatur për nevojat e këtyre grupeve, politika synon të rrisë punësueshmërinë e tyre dhe shanset për të gjetur punësim të qëndrueshëm. Gjatë vitit 2023, numri i përgjithshëm i punëkërkuesve ishte 76.580, nga të cilët 41.533 ishin gra dhe 26.909 merrin ndihmë ekonomike, 6.870 ishin rom dhe egjiptian dhe 1.607 ishin persona me aftësi të kufizuar. Numri i punëkërkuesve të papunë që përfituan nga programet aktive të tregut të punës gjatë vitit 2023 arrin në mbi 10.000 individ, nga të cilët 2.635 kanë përfituar nga programet e nxitjes së punësimit dhe 7.382 nga kurset e formimit profesional. Nga ana tjetër, fuqizimi i sektorit të turizmit ka nxitur nevojën për kapital human, ndërkohë që aktualisht turizmi në vendin tonë ka nevojë për rreth 15.000 punonjës. Turizmi mbetet një nga shtyllat kryesore të ekonomisë dhe zhvillimit në vend. Sipas strategjisë së prezantuar për turizmin 2024-2030, Shqipëria do të ndahet në 6 rajone, por sfidë mbetet sigurimi i krahut të punës. Në Shqipëri, vazhdon të rritet numri turistëve të huaj që po vizitojnë qytetet muzeale si Gjirokastra, Berati, si dhe zonat malore në veri të vendit. Vetëm gjatë muajit tetor, vendin tonë e vizituan 9% më tepër vizitor krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Por operatorët turistik vazhdojnë të ndeshen me vështirësi për sigurimin e fuqisë punëtore, kjo për shkak të emigracionit. Kryu i dhomës së tregtisë dhe industrisë në Tiranë, Nikolin Jaka, ka thënë për Skan Televizion se pavarësisht disa takimeve në shumë vende për të siguruar kapital human, duket se edhe 2025-a do të sjell problem. Unë jam i bindur që kapitali human në Shqipëri nuk mundet në asnjë rast të kthehet në zgjidhje nëse ne nuk mendojmë edhe për politikat e duhura. Sepse ti vërtet mund të kesh një rritje pagë në sektorin e turizmit të vit. Dhe ty mund të kthehen 200.000 apo 100.000 emigrant për të punuar në sezon në Shqipëri. Por, sa garanci jep atyre për vitin tjetër? Ja ka thekson se duhet të jetë vetë biznesi që duhet të marrë masa për të siguruar kushte dhe paga të favorshme për punonjësit. Thirrja është për sigurimin private që po, nëse doni të keni kapital human
dhe plotësoni nevojat për burime njerëzore, ju duhet t'i shikoni në kompleks të gjitha gjërat që bëjnë të ndjehet mirë një punësuar. Në qovë se ti i thua një të riu shqiptar që do kesh pagën 1500 euro në Shqipëri, 1500, sa po diplomuar, 1500 euro në Shqipëri, dhe nuk ka nevoj që t'i gjithë jashtë, unë siguroj që nuk i gjithë jashtë. Aktualisht turizmi në vend ka nevoj për rreth 15.000 punonjës, si pas të dhënave zyrtare, vetëm gjatë muajt e torë, Shqipëria u vizitua nga rreth 762.000 vizitor të huaj. Ndërkohë, pranë Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive, kërkesa më të larta kanë punonjësit e pakualifikuar duke shënuar 1.244 të kërkesa në total vetëm për gjatë muajit nëntor të këtij viti. Pak ditë më parë, Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit njoftoi se janë 5.400 vende të lira pune të shpallura në portalin puna.gov.al, por në ditën e fundit të nëntorit, s'kan realizojë një vëzhgim në websajtin e Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive, ku për periudhën një mujore janë publikuar 1.428 rezultate punësimi, por për cilat profesiona e ka kërkesë të lartë. Pranë Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive janë listuar vendet vakante në sektorin privat, por edhe në atë publik, ku ajo që vjet re është e numrin më të lartë të listimeve, e ka sektori privat. Sipas kërkimeve, duke referuar nivelit e edukimit, numrin më të ulët të kërkimeve ka kategoria e punonjësve pa arsim, ku për një muaj kërkohen vetëm 7, ku kryesojnë pozicionet e punës si punëtor krahu në ndërtim, punonjëse në shtëpi apo peshkatar. Ndërkohë, në kategoritë e nivelit edukimit në arsim fillor, arsim nënvjeçar, arsim i mesëm dhe profesional, rezultatet e kërkimit kanë arritur të gjenerojnë 1.244 vendet e lira pune, pranë kësaj agjencie. Tregu i punës në bazë të kërkimit kryesisht ka kërkesa për rroba qepës, punëtor krahu, kamarier, guzhinier, sanitare të tjerë, por për një nivel edukimi më të lartë, kryesisht për bachelor, janë në kërkim rreth 101 punonjës për një muaj. Në këtë kategori, kërkesat janë për inxhinier, ekonomist e financier, infermier, jurist e të tjerë. Për nivelin edukimit master profesional dhe shkencor, në një muaj kërkohen rreth 95 punonjës dhe kryesisht kërkesat e punës janë për inxhinier, ekonomist, staf mjekësor e të tjerë. Për gjatë periudhës tetor-nëntor të vitit 2024 janë regjistruar 3.831 tatim pagues më shumë për tatimin në burim në lidhje me pikërisht me qiratë, ndërkohë që drejtoria e përgjithshme e tatimeve bën me dje se kjo shifër rezulton 3 herë më lartë se mesatarja 9 mujore. Gjatë periudhës tetor-nëntor të këtij viti janë regjistruar 3.891 tatim pagues më tepër për tatimin në burim në lidhje me qiratë. Sipas drejtorisë përgjithshme të tatimeve, kjo shifër rezulton 3 herë më lartë se mesatarja 9 mujore. Kjo rritje reflekton angazhimin e bizneseve në përmbushjen e detyrimeve tatimore dhe përmirësim në formalizimin e ekonomisë, thekson drejtoria përgjithshme e tatimeve. Data 20 tetor ishte e përcaktuar fillimisht se afati, ku bizneset duhet të deklaronin pranë administratës tatimore statusin e pronësisë apo kontratën e qiras të ambientit ku ushtrojnë aktivitetin ekonomik. Por ky afat u shty deri në datën 20 nëntor, ku administrata tatimore bëri të ditur se do të përmirësonte modulin për ta bërë më të thjeshtë deklarimin për tatim paguesit. Ata duhet të dorëzonin brenda kësaj date dokumentacionin përkatës që vërteton deklarimin, siç është dokumenti i pronësisë, kontrata e qiratës e të tjerë. Qeveria parashikon që të ardhurat nga tatimi mbi qiratë të ketë rritje progresive nga viti në vit, ku nga 487 milion lek të projektuara në vitin 2024 të shkojnë në 1 miliard lek në 2025-ën, për të arritur në 1.5 miliard lek në 2027-ën. Të dhënat më të fundit publikuara nga Estat të flasin për një rritje sipërfaqes miratuar për ndërtesat e rënë në gjysmën e qarqeve të vendit, ndërkohë që Elbasani është qarqu që kryeson me rreth 15 metra katror sipërfaqes miratuar vetëm për 3 milionë 3 të këtij viti. Si pas të dhënave të Instat, në tremujorin e tretë të vitit 2024 janë miratuar gjithsej 354 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, nga 361 leje të miratuar në tremujorin e tretë të vitit 2023, duke shënuar kështu një rënje prej 1.9% në terma vjetor, ndërkohë që krahasuar me tre muaj më parë kjo shifër nuk ka ndryshuar. Por edhe pse me rënje të numrit të leve të ndërtimit të dhëna tregojnë se sipërfaqja e leve miratuar për ndërtesa të reja në tremujorin e tretë të këtij viti është rreth 814.320 metra katror nga 455.181 metra katror, miratuar në tremujorin e tretë të vitit kaluar, duke shënuar kështu një rritje prej 78.9%. Scanintel është përqendruar në analizën sipas qarqeve, duke u fokusuar tek numri i leve por edhe tek sipërfaqja e miratuar.
Nga të dhënat vjetë re, një rritje konsiderueshme e leve të ndërtimi në qarkun Elbasanit me 72.2%, ndjek në radhë me rritjen më të lartë qarku i Vlorës me 58.3%, pasuar nga Shkodra dhe Tirana me 24.4% dhe 34% respektivisht. Ndërqarqet që kanë shënuar rënje të numrit të leve për gjatë rëmujoj të tretë të këti viti, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, janë Kuksi, Korça, Durrësi, Berati dhe Fieri. Por çfarë ka ndodhur me sipërfaqen e leve të miratuara? Të dhënat e Instat flasin për një rritje të sipërfaqes së leve miratuar për ndërtesa të reja në gjysmën e qarqeve të vendit, ndërkohë që në 6 qarqe të tjera regjistrohet rënje. Elbasani është sërish qarku që kryeson me rreth 15.000 metra katrorë sipërfaqe të miratuar në tremujorin e tretë, me një rritje prej 139% në harkun kohor të një viti. Në kryeqytet vlera e sipërfaqes së miratuar arrin në rreth 684.000 metra katrorë, ose me një rritje prej 108% përgjatë një viti. Që nga muaj janar dhe në muaj shtator të këtij viti në Tiranë janë dhënë gjithsej sipërfaqe leje ndërtimi prej 1.58 milion metra katrorë. Në Vlorë, Shkodër, Gjirokastër dhe Fier është regjistruar po ashtu rritje sipërfaqes së leve të ndërtimit të miratuara për ndërtesa të reja. Ndërkohë, borxhi publik bruto do të vijë trajtore rënëse me 55.8% edhe për gjatë vitit 2025 në vendin tonë, ndërkohë që huamarrja e brendshme për gjatë vitit arshëm planifikohet të ketë një vlerë prej 50 miliard lekësh. Deficiti buxhetor për vitin 2025 planifikohet të jetë në nivelin 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto. Balanca primare pritet të jetë e balancuar për 2025-ën, ndërsa në 2024-ën parashikohet që borxhi publik bruto të bjerë në rreth 56.3% të PBB-s dhe pritet të vijojë të bjerë edhe më tej, në rreth 55.8% në vitin 2025. Sipas skenarit bazë, borxhi publik bruto pritet të ulet në rreth 55% në vitin 2026 dhe më tej në rreth 48.5% në vitin 2031. Përsa i përket perspektivës ekonomike, në programimin makrofiskal për vitin 2025 parashikohet një rritje ekonomike prej 3.9%. Kjo rritje do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme, si nga konsumi privat ashtu edhe nga investimet totale në ekonomi. Në të njëjtën kohë, pritet që edhe kërkesa e huaj neto të kontribuojë pozitivisht, veçanërisht për shkak të rritjes së eksporteve, përfshirë edhe eksportin e mallrave, por sërish me një rol të veçantë të eksporteve të shërbimit të lidhura kryesisht me sektorin e turizmit. Të ardhurat buxhetore për vitin 2025 parashikohen në masën 754.6 miliard lek ose 28.8% e PBB-s. Krasuar me planin e rishikuar për vitin 2024, të ardhura buxhetore për 2025-ën parashikohen me rreth 40.6 miliard lek më tepër. Të ardhurat tatimore parashikohen të arrijnë në 709.8 miliard lek dhe brenda zërit të ardhurave tatimore të ardhurat që mblidhen nga tatimet dhe doganat në 429 miliard lek. Ndërkohë që të ardhurat nga kontributet për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore planifikohen të jenë 168.9 miliard lek. Krahasuar me 2024-ën, të ardhurat tatimore rritin me 0.6% të PBB-s ose 54 miliard lek. Përgjatë tremujorit të tretë të këtij viti ka pasur një rritje me 2.5% të kartave bankare në vendin tonë, ndërkohë që dhënat zyrtare të publikuara nga Banka e Shqipërisë tregojnë se 90% e kartave në vendin tonë janë pikërisht karta debiti. Në Shqipëri qarkullojnë gjithsej 1.5 milion karta bankare me më shumë se një funksion. Rreth 95% e kartave janë me funksion pagese, ndërsa 5% me funksion paraje elektronike, e të ndryshe 1.4 milion dhe 72.000. Nga karta që shërbejnë për kryerjen e pagesave, 1.3 milion ose 92% e tyre janë karta debiti, ndërsa 121.000 ose 8% janë karta krediti. Në krahasim me tremujorin e dytë, totali i kartave bankare në qarkullim është shtuar me 2.5%. Ndikimin më të madh në këtë rritje e kanë dhënë kartat me funksion debiti, të cilat në periudhën korrik shtator kanë pasur një rritje me 2.5%, ndërkohë që kartat e kreditit janë rritur në një masë shumë më të vogël, vetëm me 0.7%. Përsa i përket llojit të kartës, Visa dhe Mastercard janë të vetme që përdoren në vendin tonë, ndërkohë që kartat lokale dhe American Express nuk emetohen më që prej 2022-shit. Kështu tregu i kartave bankare në Shqipëri dominohet nga ndërkombëtarët Visa dhe Mastercard, të cilat kanë bërë një ndarje thuajse të barabartë të përqindjes së kartave që zotërojnë në treg. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se gati 51% e kartave në Shqipëri janë Visa, ndërkohë që 49% janë Mastercard.
Një numër më i lartë i kartave bankare është tregues i rritjes së përfshirjes financiare, por gjithashtu një tregues i orientimit të qytetarëve për nga pagesat elektronike dhe reduktimit të parasë kesh në ekonomi, i cili është edhe një ndër objektivat që Banka e Shqipërisë synon të arrijë. Vlera e arit pranë Bankës së Shqipërisë ka rritur në rreth 277 milion euro, ndërkohë që ka kardur si pasojë të vlerës së metalit të verdhë në tregje të ndërkombëtare. Rezerva e ari në Bankën e Shqipërisë ka arritur vlerën 277.71 milion euro. Sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, vlera totale metalit të verdhë gjatë muajit të kaluar është rritur me rreth 20 milion euro në krahasim me muajin ngushtë. Kjo përbën dhe vlerën më të lartë përgjatë historisë së tij në Bankën Qendrore të vendit. Kjo rritje ka ardhur si pasojë shtimit të vlerës së tij në tregun ndërkombëtare pas konflikteve që po ndodhin në lindjen e mesme. Momentalisht një onzë ari këmbet mesatarisht me 2653 dollar në tregjet e huaja. Kjo sepse metali vert konsiderohet gjithmonë si një aset i sigurt në kohë dhe pasiguri financiare. Ari luan një rol shumë të rëndësishme në ekonominë e një vendi, ku më e rëndësishme është mbrojtja kundër paqëndrueshmërisë financiare. Gjatë periudave të pasigurisë ekonomike ose krizës financiare, investitorët shpesh drejtojnë drejt arit si një aktiv stret të sigurt. Vlera e arit ka tendencë të rritet kur investimet e tjera të tilla si aksionet ose monedhat po performojnë dobët. Kjo ndodh sepse ari shihet si një aktiv i qëndrueshëm që ruan vlerën e tij në kushtet e trazuara ekonomike. Sipas të dhënave më të fundit publikuara nga Eurostat, në Bashkimin Evropian ka pasur edhe 2.3 persona për familje për gjatë vitit të 2023, ndërkohë që sipas shifrave Shqipëria kryeson Evropën me numrin më të lartë. Sipas të dhënave të Eurostat, në BE kishte mesatarisht 2.3 persona për familje në vitin 2023 sipas shifrave. Shqipëria duket se kryeson Evropën me numrin më të lartë të anëtarëve të një familje. Sipas shifrave të Cens, përbërja mesatare e një familje shqiptare në vitin 2023 vlerësohej në 3.2 anëtar nga 3.9 që ishte në vitin 2011. Ndër vendet e BE-s pas Shqipërisë ky numër varionte nga 3.1 persona në Slovaki, 2.9 në Poloni, 2.7 në Kroaci dhe Irland, deri në 2 persona në Gjermani, Danimark dhe Suedi. Vendet me numrin më të ulët ishin Finlanda dhe Lituania me 1.9 persona secili shtet. Pra nga kryzimi të dhënave mes Eurostat dhe Instat del se në vitin 2023 Shqipëria ka familjen më të madhe mes vëndëve të Europës, por qëfar rëndësi ekonomike ka madhësi e familjes. Së pari, familjet e mëdha prire të kenë shpenzime më të larta për ushqim, arsim dhe shërbimet të tjera, duke kontribuar në rritin e konsumit të brëndshëm. Së dyti, në shumë rasta antarët e familjeve të mëdha ndimon njëri tjetrin financiarisht duke krijuar një rrjet mbështetje që mund zvogloj varfërin dhe të përmjërsoj stabilitetin ekonomik të familjes, duke përfshirë këtu edhe remitancat. Së treti, familjet e mëdha shpeshherë kanë më shumë antarë që mund kontriboj në fuqin punëtore, duke ndimuar në rritjen e produktivitetit dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Kryeministri i vendit Edi Rama dhe ministra Ogerta Manastiljovi janë konsultimet me prindër në qytetin e Fierit për kufizimin e platformës TikTok dhe Snapchat. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastiljovi po vjojnë konsultimet publike me prindrit në të gjithë vendin për kufizimin apo ndalimin e platformave TikTok apo Snapchat. Pas shkollës Sami Frashëri në Tiranë, takimin e radhës me prindër e kanë zhvilluar në shkollën Janaç Kilica në Fier. Gjithë kemi qenë fëmijë, gjithë kemi qenë adoleshentë dhe dim shumë mirë që të gjitha llojet e situatave ku na është dhënë mundësia që të bëjmë diçka që na ka pëlqyer, por që për prindit ka qenë diçka që nuk do ishte gjë e duhur, këto platforma e stimulojnë në mënyrë kriminale. Ndërkohë që me të gjithë ne, me të gjithë humanët, platformat bëjnë biznes, nuk janë hapësira demokratike. Ndërkohë, ministri Manastiljovi kërkon një angazhim të përbashkët për këtë proces. Është shumë e rëndësishëm që të angazhohemi të gjitha palët, që të intensifikojmë këtë komunikim, që të mundet që të gjithë mjetet që i kemi në dispozicion, të gjithë strukturat që janë në funksion, të shërbejnë këtij qëllimi duke krijuar edhe më shumë rrjeta të parandalimit, duke fuqizuar edhe më tej ato ekzistuese. Por cilat janë kërkesat e prindërve gjatë këtij takimi? Kërkojmë një të jepet një mesazh shumë i fortë për moshën e adoleshencës dhe më përpara, sepse është ulur mosha e adoleshencës, sepse fëmijët tanë pëshojmë që edhe mendërisht, duke ndajtur dhe nërët e vona në rritet sociale, u ka ikur gjumi dhe duke mos marë gjumin, bënë më agresiv.
u ikën dëshira edhe për të mësuar ndoshta. Nuk janë më aq social. Gjithsesi kërkojmë aktivitete, sa më shumë aktivitete, sepse jeta është e bukur. Murta afrikane pas konstatimit rasteve në Hasë dhe Kukës është konstatuar edhe në shtetin e Lezhës, ndërkohë që shërbimi veterinar thekson se zona është izoluar dhe krerët e prekur janë ngroposur. Pas konfirmimit të murtajes afrikane të derrave në malin e Rencit, autoriteti kombëtar i veterinarisë ka vijuar monitorimin e zonave perimetrale 3 dhe 10 km nga vatra e konfirmuar me këtë sëmundje. Ishte kryetari i shoqatës të urdhrit veterinar shqiptar Ervin Resuli që ngriti alarmin, ku pas konstatimeve në malin e Rencit janë gjetur 200 metra nga vatra e parë edhe 9 derra të tjerë të ngordhur, të cilët janë djegur dhe groposur më pas, ndërsa zona është desinfektuar. Autoriteti kombëtar i veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve njofton se janë shpërndar 200 postera informuese dhe ndërgjegjësuese në zonat e mbrojtjes dhe ato të mbikëqyrjes. Po kështu, gjatë monitorimit dhe inventarizimit rigoros të gjendjes së kafshëve, janë identifikuar dhe matrikulluar edhe 64 derra të botë. Sipas informacioneve, njoftohet se shërbimi veterinar rajonal ka dërguar grupe verifikimi dhe kontrolli për marrjen e masave për mospërhapjen e sëmundjes. Gjithashtu, njoftohet se nuk janë evidentuar raste të reja dhe as shenja klinike të kafshët në zonat e kontrolluara. Murtaja afrikane e derrave është sëmundje ngjitse virale që shkakton ethe hemoragjike tek derrat e butë dhe ata të egër. Sipas gjetjeve shkencore, kjo sëmundje nuk transmetohet tek njerëzit. Në fund të këtij edicioni ju kujtoj se për më tepër informacion ju mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit skantv.al ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare të tjera. Këtu kemi përfunduar. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.